Sara Hoxha ishte drejtoresha e njëri nga reality show më të ndjekur në vend siç është Big Brother. Në natën finale, ajo ka falendëruar personat e zemrës që i qëndruan pranë gjatë këtij rrugëtimi jo pak të rëndësishëm për karrierën e saj. Por nuk kanë munguar disa fjalë zemre nga Sara për motrën e saj, Lori Hoxhën. Ajo shprehet se ajo që më tregon rrugën çdo ditë, më jep dorën kur kam nevojë dhe nuk më la kurrë të rrëzohem. Gjithashtu edhe Ledioni në mes të spektaklit falenderoi përzemërsisht Lorin, pa të cilin nuk s'do kishin mundur të përfundojnë këtë edicion në mënyrën e duhur.